Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Kura 40 ditore me hudra dhe limon i ka mahnitur të gjithë. Bashkimi bën fuqin. Kjo është një shprehje e cila gjen vend edhe në kuzhinë, sidomos në rastin e hudrës dhe limonit. Kjo kur me limon dhe hudrë mund të pastroj organizmin dhe të parandaloj sëmundjet. Vlerat e kurës me limon dhe hudhër. Kura me limon dhe hudhër është efikase në eliminimin e depozitave të yndyrës në organizëm. Këta përbërës ulin kolesterolin e keq dhe e paksoj numrin e trigliceriteve në gjak. Limoni dhe hudhra parandalojnë trombozën dhe ulin tensionin e gjakut. Së bashku, ato përmirësojnë funksionet e mëlçisë dhe aftësinë e saj për të pastruar gjakun. Për më tepër, limoni me hudhrën përmirësojnë funksionin e veshkave dhe qarkullimin e gjakut. Sistemi imunitar është më i fortë ndërkohë që hudhra dhe limoni parandalojnë radikalet e lira. Qelizat janë më të mbrojtura dhe plot gjallëri, fal antioksidantëve të cilët gjenden tek limoni dhe hudhra. Kura me hudhrë me limon duhet përdorur në këto raste. Kura pastruese rekomandohet për të parandaluar sëmundjet ose për të pastruar organizmin. Ajo duhet shfrytëzuar një herë në vit. Kjo kur është shumë e dobishme nëse vuani nga këto probleme. Mbi pesha, ishemia, sinoziti, sëmundjet e rrugëve të frymarrjes, dhimbjet e kokës, artriti, reumatizma, gastriti, problemet me shikimin dhe dëgjimin dhe anemia. Përbërësit janë, për kurën me limon dhe hudhër, ju duhen 4 limon, 4 thelpinj hudhër dhe 3 litra ujë të zjerë. Zgjidhni limon organik që të përdorni agrumen me gjithë lëkurë të pastër dhe të paprekur nga pesticidet. Përgatitja: qëroni hudhrat dhe ndani thelpinjt në gjysma. Lajni limonët me ujë të bollshëm dhe prini në copa të vogla. Hidhini në një enë me ujë të ngrohtë të zier paraprakisht dhe të gjithë masën ndajeni në kavanoz qelçi. Mbyllni kapakët dhe futini në frigorifer për 3 ditë. Më pas kulloni lëngun dhe futeni sërish në përkavanoz në frigorifer, si ta konsumoni. Në ditët e para duhet të merrni nga një lugë gjelle, gjysëmore për para çdo vakti. Nëse nuk vini re ndonjë efekt anësor, atëherë duhet të arrisni dozën në 2 lugë e më shumë, derisa të arrini të konsumoni 50 ml 3 herë në ditë. Kjo kur duhet të zgjasë për 40 ditë. Kjo kur është pastruese dhe në ditët e para mund të përballeni me simptoma si sekrecione ose dhimbje koke. Këto simptoma janë normale sepse tregojnë se trupi po largon toksinat. Ky sugjerim është elbësor nëse vuani nga këto sëmundje apo jeni duke marrë ilaçe specifike. Limon, hudhër dhe xhenxhefil për të ulur presionin e gjakut. Limon, hudhër dhe xhenxhefil. Kjo është pija që ndihmon në zhbllokimin e arterieve, si dhe në uljen e shtypjes së presionit të lartë të gjakut. Hudhra njihet si burim i vetive të forta antivirale, antiseptike dhe antibakteriale. Ajo është e pasur me fibra, mangan, vitamin B6 dhe vitamina C. Në anën tjetër, xhenxhefili është i mbushur me antioksidantë të fuqishëm që lehtësojnë problemet e tretjes, zvogëlojnë dhimbjen, pastrojnë arteriet dhe nxisin sistemin imunitar. Limoni ndërkohë balancon nivelet e pH-shit, funksionon si detoksifikues për trupin tuaj, si dhe përmirëson shëndetin e lëkurës. Receta e përgatitjes së pijes: 2 litra ujë, 4 limona, 4 cm rrënjë xhenxhefili dhe 4 thelpinj të hudhrës. Përgatitja:
Limonin, gjengjefilin dhe hudrën, i lani dhe i prisni në feta të holla. Që të gjithë përbërësit më pas, i fusni në blender për të arritur një përzirje homogjene. Hidheni lëngun e fituar në një enë me ujë dhe lërni të vlojë. Pas pak minut tash, largoni ato me ngrohtësi dhe lërini të ftohet. Sa po të ftohet, vendoseni në frigorifer. Konsumoni një gotë nga kjo në mëngjes dhe para gjumit. Falë saj, shëndeti e arterive do të përmirësohet dukshëm, si dhe shtypja e gjakut do të stabilizohet në kore kord. Hudhër dhe limon është receta magjike për të hequr kilogramët. Një person me peshë të tepërt, pa dyshim ka edhe një sasi të lartë të yndyrës apo të dhjambit në trup, sidomos në zonën e barkut. Krahasanas estetike, mbi pesha tashmë dihet që është shkaku i shumë sëmundjeve dhe çrregullimeve. Duke përfshirë këtu diabetin, sëmundjet kardiovaskulare dhe sëmundjet e tjera metabolike, sipas ekspertëve, ekziston një kur natyrale me përbërës të thjeshtë që luftojnë praninë e dhjamit të tepërt në trup, si dhe yndyrnat e dëmshme. Mjafton të ndiqni hapa si duhet, dhe brenda një jave do t'i vëreni rezultatet dhe shkrirjen e dhjamit në zonën e barkut. Masën që duhet ta përgatitni përbëhet nga 12 thelpinj hudra, si dhe 2 kokra limoni. Kjo përzierje mund të përgatitet duke shtypur hudrat dhe pastaj të bëhet përzierja e tyre me lëng limoni. Kjo përzierje këshillohet të përdoret 3 herë në ditë pas çdo vakti të ngrënjes. Kjo pije ndihmon pastrimin e rrënjësor të zonës së barkut nga yndyrnat e dëmshme. Gjithashtu kjo përzierje është shumë e mirë edhe për përmirësimin e tretjes. Limoni dhe hudra përdoren zakonisht për të marinuar mishin ose për t'i shtuar më shumë shije sallatës. Por duke se njerëzit nuk njohin mjaftueshëm efektet pozitive që këta përbërës japin shëndetit dhe trupit ton kur kombinohen së bashku. Limoni dhe hudra së bashku përdoren për të ulur kolesterolin në gjak, për të zhbllokuar arteriet dhe për të përmirësuar qarkullimin e gjakut. Kur kemi arteriet të bllokuara, jemi shumë të predispozuar ndaj sulmit në zemër, ashtu si dhe një mori të sëmundjeve të zemrës. Industria farmaceutike ofron një mori të produkteve që na ndihmojnë të luftojmë këto sëmundje, por ka edhe kura natyrale që e bën një gjë të tillë. Shtoni limoni dhe hudrën në dietën tuaj të përditshme dhe do të keni qarkullim më të mirë të gjakut, ashtu edhe si një sistem kardiovaskular më të shëndetshëm. Përbërësit janë një filxhan lëng të hudrës, një filxhan lëng limoni i shtrydhur, një filxhan uthullmolle, një filxhan lëng të xhenxhefilit. Si ta përgatisni? Përzini të gjithë përbërësit në një tenxhere dhe vendosni të vlojë për 30 minuta. Kur të zjej, lërini të ftohet dhe më pas shtoni 3 filxhan të mjaltit organik. Përzini mirë dhe vendosni në kavanoz të qelçi dhe mbajni në frigorifer. Konsumoni një lukë të kësaj përzierje çdo ditë para mëngjesit. Mjalt dhe limon dhe hudhër. Kjo recetë përfshin 3 përbërës kryesor: hudhrën, mjaltin dhe limonin. Hudhra duhet të jetë e freskët, limoni duhet të jenë organik dhe njëkohësisht edhe mjalti duhet të jetë organik. Për këtë kur ju nevojiten 5 deri në 6 thelpinj hudhër, 2 deri në 3 limon mundësisht duke përfshirë edhe pak lëkur të grirë, 5 deri në 6 luk çaj me mjalt. Përzini të gjithë përbërësit në një mikser dhe i sa lëngu të jeti një trajqëm, ruani në frigorifer në enë qelqi. Të rriturit apo edhe fëmijët mund të konsumoj një luk çaj, të paktën 2 herë në ditë. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona, nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e pat videon tonë. Shpërndajni këtë video
në profilin tuaj, në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.